Për ata që humbën jetën nga pandemia, duke mos pasur pra në momentet e fundit njerëzit e tyre më të dashur, një mesazh nëpërmjet muzikës, sjell nga fëmijët, për të thënë që jeta triumfon mbi gjithçka. Një mbrëmje homazh është zhvilluar mbrëmjen e djeshme në Katedralen Shën Lucia në qytetin e Durrësit. 6 fëmijë të qytetit kanë interpretuar në piano pjesë të përzjedhura nga autorë të ndryshëm, në shenjë nderimi për çdo jetë të humbur nga virusi SARS-CoV-2. Organizatorja e këtij koncerti, Metila Dervishi, u shpreh se ky event vjen në shenjë nderimi për të gjithë ata që pandemia u mori jetën, për të thënë nëpërmjet artit se të gjithë ishin pranë tyre dhe pse jo fizikisht. Unë kam bërë përherë koncerte me fëmijët e qytetit tonë, të cilët i kam përzgjedhur. Kam bërë dhe shumë klipe që do t'i finalizoj dhe me spektakle më të mëdha. Por këtë vit, si që ishe një vit shumë i vështirë, në dhjetor patëm shumë njerëz të afërt që humbën jetën, dhe pa mundësia për t'i bërë ceremonit ashtu si që duhej, si që do donim të gjithë, bëra këto vargje dhe i kisha bërë me pikësynimin që kur të realizoj koncertin, qoftë se do ikshim nga karantinimi, sepse ishim të gjithë në një periudhë të errët, thash do ta bëj për dedikim të gjithë personave që ikëm dhe nuk i përcohen siç duhej, sepse jemi prekur gjithë dhe me njerëz të afërt dhe ato që janë më larg, është një situatë që preku gjithë botën dhe na prek gjithëve, sidomos artistëve. Ky që muzika na jep forcën, është një ngushëllim, është dhe forcë edhe shpresë. Dhe ku më mirë se me fëmijët përzgjedhur është që t'i ngushëllojmë dhe t'i japim ca mesazhe dhe t'i themi që mendimet tona kanë qenë me ne, edhe pse ato nuk kanë pas asnjëri pranë tyre në momentet e fundit. Për këtë event, sipas saj, u zgjodhën pikërisht fëmijët, pasi dashje pa dashje u përfshin në situata të vështira, për të dhënë një mesazh shpresë se jeta vazhdon dhe e keqja duhet të lihet pas. Dashje pa dashje, edhe pse nuk është bukur, fëmijët u përfshin te kjo situatë e zymt që kaploi gjithë botën. Dhe ashtu si muzika që gjejmë prehje të gjithë, gjejmë dhe qetësi dhe forcë, dhe thash, dhe fëmijët janë forca dhe shpresa dhe vazhdimësia. Dhe të shpresojmë që do të mbyllet sa më parë dhe kjo të harrohet, por me tingujt muzikor dhe me fëmijët ishe mirë kuptimi të gjithëve, sepse dashje pa dashje u maturuan para kohë me këtë situatë dhe fëmijët e kanë ndjerë shumë, sepse dhe ato kanë humbur shumë nga njerëzit e tyre. Fëmijët interpretuan për afro një orë pjesë të përzgjedhura nga kompozitor të huaj dhe u shoqëruan me interpretime poezish të Flora Dervishit dhe Gladiola Busulla. Për fëmijët interpretues Aurora Kovaci, Thais Kovaci, Matias Domori, Emma Shlaku, Erna Gegaj dhe Lorna Gagani u shpërndan certifikata mirënjohje.